Dhoma Amerikane e Tregtisë shprehu sot shqetësim për projektligjin për marrëveshjen e paqes fiskale. Sipas dhomës amerikane, teksti i propozuar paraqet një sër problematikash me ndikim të gjerë juridik, ekonomik dhe të qeverisjes fiskale. Në një deklaratë të saj, dhoma amerikane vë në dukje 6 momente problematike që nga rreziku për cenimin e konkurrencës së ndershme te mundësitë reale që krijohen për legalizimin e kapitalit me origjinë të dyshimt, ulja e cilësisë së administrimit tatimor, pasojat ekonomike dhe fiskale, problemet ligjore dhe cenimi i parimeve themelore të taksimit, apo dhe mungesa e transparencës e konsultimi publik i pamjaftueshëm rreth projektligjit. Dhoma Amerikane e Tregtisë në Shqipëri, AmCham, si një partner konstruktiv në dialogun publik, ka reflektuar gjithmonë ndjeshmëri dhe përgjegjësi të lartë ndaj reformave që ndikojnë në klimën e biznesit, zhvillimin ekonomik dhe integritetin e tregut. Si një organizatë që përfaqëson interesat e komunitetit të investitorëve amerikan dhe shqiptar, AmCham i kushton rëndësi thelbësore transparencës, standardeve të barabarta të konkurrencës dhe politikave të qëndrueshme afatmesme dhe afatgjata. Rrezik i lartë për cenimin e konkurrencës së ndershme. Projektligji propozon një skemë në të cilën bizneset që kanë deklaruar me korrektësi fitimet ndër vite vendosen në një pozicion të pafavorshëm, ndërsa subjektet që kanë shmangur detyrimet tatimore përfitojnë drejt për drejt. Parashikimi i një rritjeje të detyrueshme prej 18% të fitimit të vitit paraardhës, pavarësisht sektorit apo performancës reale të tatim paguesit, zëvendëson procesin e vetdeklarimit me një formulë arbitrare që nuk reflekton performancën reale financiare të subjektit dhe krijon një barë të padrejtë për tatim paguesit e rregullt. Në të kundërt, bizneset me deklarime fitimesh historikisht të ulta përfitojnë nga baza e ulët e llogaritisë, duke shkaktuar shtrembërim të ndjeshëm të konkurrencës. Kjo situatë dëmton bizneset serioze dhe bie ndesh me parimin kushtetues të barazisë para ligjit.